Kartat e trenit. Ja 2 dollar e 70 cent. I kërkova një shqiptari kartën e trenit me hyp në tren, e mu sell treni New York tanë natën me flet në tren, sillet rrumullak kështu, u, kare ka, njëjti tren. Ai ma dha pa lek mrena. Unë atë kohë s'kisha letra, profesor. Atje ke treni të arrestojnë. Të arrestojnë, ka polici me kalu këtë, veni gjobi 170 dollar. Po mos me pas letra, kur shkosh në gjysh, veni ekrat e të shirë mrena në Shqipni, mrapa. Ky ma dha kartën pa lekë o xhia, fus kartën, unë ban mek mek, fut edhe je ban mek mek. Edhe, thash, ky rëpshim, po ma dha pa lek 2 dollar 70 cent, shkoj asaj, thash asaj të sportelit. Sportelit kështu që rrin janë do gra që rrin o burra, pak rëndësi, rrin, ai ishte i grua e vjetër. I thash, të lutem ma hap se kam harru portofolin ke shtëpia, e më duhet me shku ke puna me kap trenin shpejt. Po nga që pa djalë të ri, o profesor, ma hapi ajo. E hapi, u futa, unë mrene, u mshteva, janë do shtylla atje, xhia, u mshefa mas një shtylle. Kur e pasha drëpshimin të ramë për shkallë të pa, më arrestun ajo.